Një përmbarues privat është arrestuar nga policia e Tiranës për shpërdorim të tyre. Fatos Alimadhi, vëllai i deputetit Adriatik Alimadhi, akuzohet se ka firmosur shkresa dhe vendime për sekuestro për bllokimin e llogarive rrjedhëse të një subjekti pa e njoftuar atë. Sipas policisë, rezultoi se 54 vjeçari i ka bllokuar llogarinë një familjeje. Zanafila ka nisur të paktën 15 vite më parë, kur një person ka marrë kredi në shumën 380.000 euro për blerjen e një vile luksoze në autostradën Tiran-Durrës, e cila ishte në pronësi të Albert Gjanit, ish presidenti i klubit të futbolit Partizani. Pak ko pas marrjes së kredis, a i humbi jetën aksidentalisht. Për vite me radhë, siguracioni i jetës shliu detyrimin bankar. Mësohet se vila më pas u shit tek një person i tret, por kompania e përmbarimit në pronësi të Fatos Alimadhit pretendonte se me për llogaritjen e tyre nuk ishte bërë shlyerja e rreth 100.000 eurove. Për këtë arsye, në kundërshtim me ligjin dhe pa vënë në dieni familjarët e viktimës, Alimadhi ka kërkuar bankës së nivelit të dytë ngrirjen e llogarive bankare të familjarëve të viktimës. Fatos Alimadhi është arrestuar edhe më herët nga policia për mashtrim. Me akuzën e shpërdorimit të detyrës, në gjendje të lirë, po hetohen edhe dy përmbarues të tjerë privat. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.